Kurrë nuk duhet të hani këtë frutë me stomakun bosh. Ja pse. Ushqimet që ham ndikojnë në shëndetin ton pozitivisht dhe negativisht. Siç shpjegojnë dietologët, ka ushqime që duhet të shmangen me stomakun bosh. Një nga këto ushqime janë agrumet. Agrumet si limoni, mandarinat ose portokalli mund të rrisin prodhimin e acidit në zorët tona, duke rritur rrezikun e gastritit dhe ulçrës së stomakut. Po kështu, doza të mëdha të fibrave dhe fruktozës që gjenden në këtë frutë mund të ngadalësojnë sistemin tonë tretës nëse ha me stomakun bosh. Përveç agrumeve, dietologët theksojnë se duhet të shmangni kosin, ushqimet pikante dhe ushqimet e pasur me sheqer të rafinuar nëse jeni me stomakun bosh. Në këtë grup ushqimesh të ndaluara përfshihet edhe kafeja. Duke evituar këto produkte nga dieta juaj me stomakun bosh, mund të krijoni gjithashtu një lehtësi më të mirë të tretjes. Është e rëndësishme që frutat të familjes së agrumeve, siç është limoni, portokalli dhe grapefruit, nuk duhet të konsumohen me stomak bosh.